Dy raste të ndryshme, njëri në gjykatën në Prizren e tjetri në Pejsot, janë bërë tem diskutimi në gjykatore. Drisa në Prizren, Azren Meka jep të mbrojtjen e ti për të u diskutua në rastin Brezovica në Pej. Kjo sepse kryetarja e trupi gjykues, Nushe Kuka Mekaj, është nëna e të akuzuarit për veprën penale detyrim e që mbrohet nga avokati Besnik Berisha. Po njëjti avokat të mbron një tjetër të akuzuar, Arben Qitakun, ish sekretarin e Ministrisë Mjedisit, i akuzuar për keshpërdorim të detyrës në rastin Brezovica, ku Nushe Kukaj Mekaj kryeson trupin gjykues. Kjo situatë si pas prokurorit Rasim Maloku përbën konflikt interesi, por Kuka Mekaj dha arsye që si pasaj këtu nuk ka shkelje. Dhe si prioritet obligativ nuk kam si, me zëtate... Da zbati në sandali dhe ne kemë mëgjështë da se matë nuk në të prejda bilë nështë në nështë. A e shë ndojë si një familjarë tim, me zëtate i kam dy vendime të formës së prejë, të cilat nuk jam prejështuar në asë një rast. Me gjithë këtë, prokurori i cili në këtë seancë ishte me mbrojtje të afërt, tha se kërkesën do të paraqes edhe me shkrim që ka bëri që seanca sot në rastin Brezovica të mos mbahet. Se është vërtet që mbrojtësi... Ishtina e dhe të rajnë të kandihurit. Okri Vena. Arbenë që të okri Besnik Berisha, është mbrojtësër një kandihurit. Po, haka. Dhe në kuptim dhe dhejnë 30 paragrafi. Ina osa në shtona 30 Dugagjini ka provuar ta kontaktoj avokatin Besnik Berisha që nuk ishte i praneshëm në seancë, por ai nuk është përgjigjur në thirjet e televizionit. Në këtë seancë i praneshëm nuk ishte as i akuzuari Bedrej Halimi, i cili ishte krye inspektor në Ministritë e Mjedisit, me që i njëjti ishte jashtë shtetit për arsye shëndetësore, për çka edhe avokati i tij ka kërkuar që procedura ndaj të njëjti të veçohet. Në rastin e njohur si Brezovica, të akuzuarit janë ish kryetari komunës së Shtërpësës Bratislav Nikolić, e 11 zyrtar të tjerë të kësaj komune, si dhe ish punonjës të Ministrisë së Mjedisit. Ata akuzohen për keshpërdorim të detyrës zyrtare, marrje rishfeti, ushtrim ndikimi e armbajtje pa leje, për shkak se nga viti 2013 deri në dhjetor 2021 në Shtërpës, duke keqpërdorur detyrën zyrtare me qëllim të përfitimit pasuror, kanë mundësuar dhënien e lejeve ndërtimore në parkun kombëtar Shari në zonën e 3 dhe e 2.